أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريمت إتاكوين الله عز وجل صلوات الله سلامة محمد صلى الله عليه وسلم باشا ذمشيد الله عز وجل شوم بيتا mbi familjen e tij, mbi shokët e tij sinqer besnik dhe me gjithë ata që e pasojnë për të mirë deri në ditën e gjykimit. Të nderuar agjërues dhe agjëruese, jemi në ligjëratën e radhës tek cikli i ligjëratave besimi i muslimanit, dhe sot me lejen e Zotit xhallahu ala do t'i flasim disa fjalë dhës me lajkeve rreth dy me lajkeve të cilët pra i shkruajnë punët e robëve të Allahut Azza wa Jalla. Andaj besojmë në melekët shkruës të veprave. Pra të arsye ka thonë ulemaja, wa nu'minu bil kiramil katibine, fa in Allah qad ja'alahum alejna hafidhin. Besojmë në kiramën katibin, në ekzistencën e shkruës dhe melekëve fisnik, dhe sa Allahu ka angazhuar ato të në mbikëqyrë neve. Pra të arsye, nuk bon vaki njeriu me fol një fjalë, me bo një vepër, e që mos të ketë vëzhgues me lajket, se çfarë ai vepron dhe çfarë ai punon. Andaj, besimin e në me lajket, përgjësi është baze imanit dhe shtyllëve të besimit, apo dinit islam. Dhe kush nuk beson në ekzistencën e me lajkeve, nuk konsiderohet musliman. Dhe normal, kemi folën në fillimin të ciklit e ligjëratave të 6 kushte imanit besimit, besimin në me lajkeve. Mirë po, në ketë ligjërat dalon, ligjërat e tashmë me të kalumën. Nga se të kalumën kemi fonë besimi i përgjithshëm me lajke, kurse tash flasmi pra si duhet të jetë besimi i ehlisun në wal gjema sa i përket me lajkeve, dhe sa Allahu Azza wa Jall ka kryuar me lajke që kujdesen për neve edhe i shkujnë veprat e tona. Andaj, çdo njeri ka nga dy me lajke, një të djath dhe në të majt. Me leku në të djath e ka për dëtyr me i shënu, me i regjistru veprat e mirat rove të Allahu Azza wa Jall. Kurse me lejku në të majt, ka për dëtyr me nëshkru veprat e këqia të robëve të Allahut Azza wa Jall, qofshin ato fjala po edhe vepra. Dhe Zotit xhallahu ala, për një gjë tjetër ka të reguar në shumë ajete kuranore, që me lejket i shoshrojnë njerëzit, si që në ajetet në surën El Infitar, 10-12, thëtë Allahu Azza wa Jall, wa inna alejkum le hafidhim, kiramen katibin, ja lemuna me të faalun. Kurse, nda jush keni për cels, janë shkruës të ndërshëm të këllohu Azza wa Jall, ata e din se qka ju pënonej. Pra Allahu Azza wa Jall i ka quajtur me lejken të ndërshme, shkruës të ndërshëm të cilat i përcjellin, pra fjallët e robët Allahu Azza wa Jall dhe veprat e tyre, kiramen këti bi një ndërshëm, edhe nuk bojnë padreci, nuk bojnë zulum, ki bo mirë, ta shkujnë veprën e mirë, ki bo keq, ta shkujnë edhe veprën e keqe. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall në surën Al-Qaf, ajeti 17-18, idh yatalaqa al-mutalaqiyani 'an al-yamini wa 'an al-shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Dhe se kur dy engjëj qëndrojnë pranë tij njeriu në të djathtë dhe në të majtë, që ai nuk e thot asnjë fjalë që pranë tij të mos jetë ai që mbikëqyr, o fjala për melekët. A thua vall Allahu Azza wa Jall nuk ish pas mundësi me i përcjell të gjitha veprat e fjalët e robët e tij? Jo, detyria e tij është absolute xhallahu ala. Mirë, për Allahu Azza wa Jall i ka krijuar këto melejke ushtar që të kujdesen për robët e Allahut Azza wa Jall edhe të kujdesen për veprat e tyre. Nga se të ndëruar agjërues dhe agjëruese, melejket jo që na shkruajnë neve veprat, na ruajnë. Jo që na shkruajnë veprat e këqija të mira, por edhe na ruajnë nga gjërat e këqija. Shumë prej tyre që kanë mundësi me na ndodh, por me rizën Allahut Azza wa Jall, lejnë Zotit xhallahu ala, ato na ruajnë nga shumë sherrë dhe shumë të këqija. Andaj njeriu në anën e djathtë e ka një melek që shkruan vepra të mira, dhe anën e majt pra ka një melek që shkruan vepra të këqija. Dhe Zoti xhallahu ala na dëgjon, na udhëron, na përcjell çdo gjë që themi dhe që bëjmë, por ai dërgon edhe melekët, të cilët pra atë që vepron njeriu e shënojnë. Pra tasuj Allahu azza wa jalla, hadha kitabuna yantiqu alaykum bil haqq inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. O ju njerëz, ky është libri jon, shënimet e veprave tuaja që dëshmon të vërtetën dhe të saktën. Ne kemi caktuar të shkruat se ju çfarë vepronit. Andaj kjo ajet kuranor argumenton që libri
që kanë pas me lejket, këtë dunjo, që ta kanë shkru tyje, çdo fjalë, çdo vepër, çdo lëvizje, të kanë regjistru çdo gjë, ky libër do dal para Allahut Azza wa Jall shesh, edhe me lejket, pra, do ta sjellin ti njeriu. Andaj argumenti iqra kitabak kefa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allahu thotë çka ke librin përpara. Që jeni kujdes për to me lejket e kanë rujt. Shikoje çdo lëvizje tonën, çdo fjalë tonën që ke bëu. Tash mjafton që ti je llogaritës i vetvetes. Shikoj a ke bëu mirë, a ke bëu keq. Edhe din ti a ke më shkuën djathtë për xhenet, a ke më shkuën të majt për xhenem Allahu na rujt. Andaj Allahu ka dërguar me lejket që na ruajnë. Kujdeso për neve, por që i treguen edhe veprat e mira, edhe të këshijet. Pra të sy Allahu Azza wa Jall ka treguar për zullumçarët, për i dhëjtarët përgjithësi. Çka thot? Wa wudi'a al-kitab, ku të vendoset libi, fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fi. Dhe janë kurashtar, zullumçarët me ditë çka kanë këtë libër. Mimma fi, wa yaquluna ya waylatana ma li hadha al-kitabi la yughadiru saghiratan wa la kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada. Thot Allahu Azza wa Jall, kur ta shohin çka ka ky libër, çka thoin, hamenden, çuditen, çka ky libër që s'pas kalon sen dunjo pa shkruajt. Këjt senet i pas ka shkruajt në detaje. Çka ka ky libër? Allahu thot wa wajadu ma amilu hadira. Tash e kam prezant se çka kanë vepru. Allahu s'ka nevojë për melekët. A s'ka nevojë ato me shkruajt librat, nga se për emrave të tij është El Hafidh. Allahu i ruan veprat e robëve të tij, xhelal. Do ku i ruan veprat? Me për robët e vet kanë e bojnë vepra harrojnë që i kanë bu. E Allahu El Hafidh ruajtës, ku dalin dytën e gjykimit. Allahu Azza wa Jall thotë çka keni punë të mirë që keni bu. I kemi harruar Zot. Thotë ju i keni harruar. Për Allahu Azza wa Jall nuk i harron. Andaj ata që harrojnë Allahun, edhe Allahu i harron pranë botë tjetër. Andaj dytë e gjykimit do të shpëndohen fletushka për librat e njerëzve. Dhe u thua se kjo është libri që ka përmbledhur atë që keni vepruar duke qenë këtë botë. Andaj ju a kemi regjistruar çdo gjë që e mbani mend edhe se mbani mend. Për atë arsye Allahu Azza wa Jall thotë: "Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba." Thotë Allahu Azza wa Jall: "Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi." Çdo njeriu do t'ia vendosim një fluturake në qafën e tij. Pra, edhe atë kemi më anxhirr shesh ditën e gjykimit, edhe kemi thon iqra kitabe, çe ku e ke librin, lexoje. Pikaj ka arë ke fluturake. Ka arë nga kujdesi i veçantë, i madh, që e kanë pas me lejket ndaj punëve tua. Qofshin të këqija dhe të mira. Andaj Allahu Azza ka thënë: "Feman ya'mal mithqala dharratin khayran yara." Kush bën një punë të mirë, sa do e vogël qoftë ajo, kimë gjet, e kanë shkruajt me lejket pa pikë dyshimi. O me ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kush e bën të keqe, sa do e vogël kimë gjet ato nderuar dhe nderuar. Andaj kush e bën këtë regjistër, e bën me lejket. Po mos më paskon me lejket. Edin Allahu Azza wa Jall, nga se dija ti s'ka skej. Nuk bjen kur gjuan këto pa dije dhe lejet ti, e lemo, pa fol njeriu diçka dhe pa vepru. Ka thon pejgamberi Alayhi Sallatu Wassalam në një hadith e vërtet. يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار ويجتمعون في صلاة العصر وصلاة الفجر ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم وهو أعلم بكم فيقول كيف تركتم عبادي فيقولون تركناهم وهم يصلون وأتيناهم وهم يصلون فبيغامي عليه الصلاة والسلام كده حديث فرتيت يندروها يوفا ملائكة أناسس دديتس تكون نمازن اكيمديد الصباوت pastaj ngjiten lart ata që kanë pra bujtur te ju, kanë qëndruar natën me juve, dhe Allahu i pyet, a jeni më të mirë Zoti Xhelaluala, dhe i thot, si i la të robrit e mi? Ata thon, i lam duke falur namaz dhe i gjetëm pra duke falur namaz. Andaj njeriu ne shoqërojnë dy palë me lajke, të ditës dhe të natës, dhe ndrimin e bëjnë ato në namazin e kindis dhe namazin e sabahut. Do thot, një palë me lajkeve vin kohën e kindis për të qëndruar deri në agim. Pastaj vinë të tjerët në agim dhe që qëndrojnë deri në namazin e kindis. Pra takohen ato melejken në këto dy namaze. Ata ngjiten lart dhe të tjerë zbresin. Dhe kjo është komentuar edhe tek ajeti Kur'anit ku thotë Allahu Azza wa Jall: "Wa Qur'an al-fajr. Inna Qur'an al-fajr kana mashhuda." Dhe Kur'anin e sabahut, duke pasur për qëllim pra faljen e namazit,
Vërtet Kurani është i sabaut, është dëshmues. Dhe komentatorët e Kuranit thonë se fjala dëshmues është për qëllim të dëshmuarit e namazit sabaut nga melekët e natës dhe ditës, të cilat takohen këtë kohë. Andaj melekët e natës dhe ditës, që do të thotë natës, që kanë filluar punën e tyre prej 1 ditë në sabah, dhe ato që fillojnë sabah, takimi ku e kanë, takohen pranë në mëngjes në namazin e sabaut, për atësi Allah ka thënë, Kur'an el fejr, inë Kur'an el fejr i kene me shuda. Më të vërtet, Kur'ani i sabaut, pra namazi, Kur'ani që le dzonë ta, namazi që falet, është dëshmuës. Qka është dëshmuës? Se do të këtë melejke, të cilat do të dëshmojnë, pra ta që prezentojnë në këto dy namaze. Pra të syrë jenë prej namaze me më me vlerë në fejnë Allahu subhanu wa ta'ala. Andaj, për këtë shkat, namazi sabaut ka vlerë të veçantë. Nga se dëshmojnë dy grupe me lejkesh dhe pasaj dëshmojnë të Allahu Azza wa Jall për persona që kanë qenë xhami duke e falë namazin. Njeriu përpara se ka dy me lejke me vete që i shinojnë veprat e ti, a i ka dhe dy me lejke që e ruajnë njeriun nga ndonjë shërë edhe nga ndonjë e keqe. Pra të sujë ka thënë Allahu Azza wa Jall, lehu mua qibatu min bejni e deji, wa min khalfi, jahfedhunehu min emri la. A i njeriu ka për qelth një pas një, pra para ti dhe pra pa dy me lejke, që me urdhën e Allahut e ruajnë atë. Abdullah ibn Abbasi i Krime radiallahu an dhe komentatorët e tjerë kanë thënë dy melekët në të djathtë dhe në të majtë për të shënuar veprat e njëra e njerëzit dhe dy melekët tjera, njëri para e tjeri pas për të ruajtur atë. Domethënë njeriu është mes katër melekëve. Dy prej tyre i shkruajnë veprat e mira, njëri në të djathtë, njëri në të majtë dhe dy prej tyre ruajnë, njëri para dhe mbrapa nga caktimet dhe çështet e Zotit Xhelaluala që Allahu cakton që ata u mbrojnë atë. Pra, katër natën e katër tjera 6 ditës do thotë njeriu e luajnë pra 6 meleke nga çdo e lig. Kur të vi caktimi i Allahut Azza wa Jall, ata larguan për të ndodhur ajo që do Zoti Xhelaluala më ndodh. Do thotë edhe meleket nuk mundet me trujt nga ajo që cakton Allahu Azza wa Jall, por trujnë nga çdo sherr dhe nga çdo e keqe. Meleket janë të obliguar me i shënu veprat e bijve të Ademit, kanë për detyrë me i shënu gjitha veprat, fjalët dhe niyetin apo qëllimin që ka njeriu dhe veprat. E shënojnë niyetin, nga se niyeti llogaritet sikurse vepra kryesore e zemrës. Pejgamberi alayhisalatu wasalam ka thënë, qala Allahu azza wa jall, në një hadith kutsi, idha hamma 'abdi bi sayyi'atin fala taktubuha alay. Thot, nëse robi jam e bën niyet me bën një punë të keqe, i thot melekeve, ndaluni, mos e shkruani. Pra atë vepër, fein amila efektubuha, nëse e vepron shkrueni si të keqe, o i dhe hemme bi hasretin, felem ja amela efektubuha, nëse robi jem, e bon njët me bon një pun të mirë, por nuk e bon ato, shkru në sigur se ka bo punë dhe mirë plot, hasen e kamila, fein amila efektubuha ashra, e nëse e bon atë punë, pra që ka bon njët me bo, shkru e një 10 fish, Allahu Akbar. Sa punën ki bo ti ndëruar e gjurës dhe ndëruar e gjurëse, e ki bo njët me bu, për së në ki mujt me bu. Allahu të shkun, o fjera punë në mire, të shkun se vap. Sa të keqen ki dash me bu digujt, ose për veti, se ki bo Allahu të shkun si punë të mire. Për dhe thëtë, mos e shkruni, të keqe, por, mos përpendohet. Andaj kjo zoti jonë, kjo feja jonë, që është feja letësis, feja rahmetit dhe feja emshirës. Në një tasmetin tjetër, thuat, qalet il melej këtë urab, ja rab, dhe ke abdu kjuridu e njamel se jetën, wa hua abu saru bihi, fe qal, urqubuhu fa in amila faktubuha lahu bimithliha wa in taraka faktubuha la hasana inma tarakaha min jarraya. Fad Allahu azza wajal, pasi qi i thon melejket, o zot jon, robi jot deshi me buni pun keqe, e zoti normal esht e di më të miri, nga sa është gjithëdhënë dhe asgjë si gati xhelu ala, por megjithat Allahu thot melejkeve, vëzhgojeni për cilën e robrin tëm, pra nëse ai punon at pun keqe, atër shënoja një që ka bu një gjuna. Argument kam kuran, men gjebi se jeti, felajut ze illa mithlehe, ku shë bu një pun keqe, pra shoblet me një, o men gjebi l'haseneti, felua shënë më thalja, ku shë bu një pun të mirë, Allah va shoblet dhe të fesh. Dhe thotë Allah va zogjel, për cilën e robin tem vëshgojeni, pasi që ka bu një të bu një pun keqe, nëse e pun të keqen, shënoja një gjuna, jo ma shumë, por nëse nuk e punën atë pun të keqe, atëherë shënoja një se vapt plot. Nga sa aja la, pra pa bërë atë më katë, vetëm për hirë timin edhe për shkak frikës teme. A dhe mëshira Allahot është e madhe. Nëse njeri ju me bon një gjunanit keqe dhe nuk e bon, nuk e shkruo gjuna, bile i shkruo se vapë, sepse atë të keqe kalën
për shkak frikës së Allahut Azza wa Xhel. Atë keq e kalon për shkak se ka ditë që ka një Zot që dëgjon, për shkak se ka ditë që ka një Zot që sheh. Pra ta syje kalon dhe për shkak se i bindje, Allahu Azza wa Xhel ja shkon sikurse savap. Ka thon pejgamberi alayhi salatu wasalam, "Innamal a'malu binniyat", se veprat shpërblehen sipas niyetit. E ke pas niyetin e mirë, ke më bëu punë, ke më gjetë shpërblimin. Se ke pas niyetin e mirë, ke më gjetë ndëshkimin. Andaj kështu me besimtarë e kupton se me lajke shkruan veprën, fjalën dhe niyetin. Ndaj duhet kemi kujdes se çka flasim, çka veprojmë dhe çka mendojmë. Gjithashtu njeriu ka një përcjellës ose shoqëruas edhe nga xhinët, shejtanët. Çdo njeri e ka nga një shejtan, i cili e shoqëron çdo herë dhe në çdo vend njeriu. Pejgamberi sa më ka thënë, nga Abdullah ibn Mas'ud transmetoi se i dërgoi Allahu ka thënë, "Ma minkum min ahadin illa wa qad wukila bihi qarinu min al-jinn." Qal wa iyyaka ya Rasul Allah وإياي إلا أن الله أعانني عليه فأسلم فلا يأمرني إلا بخير. Thot pejgamberi alayhis salam në këtë hadith vërtet, nuk është askund nga ju e që nuk është ngarkuar me të një shëshues nga xhinët shejtanët. I kanë thënë, ja Rasulullah, a ty ke shejtan e xhin? Tha pejgamberi alayhis salam, po, edhe unë kam një xhin. Mirë, po Allahu më ka ndihmuar dhe Allahu e ka bërë atë musliman. Ashtu që më këshillon mua vetëm për të bërë mirë e jo për të bërë keq. Pra, në hadith ka orë fjala, fe esleme, Allahu e ka bërë i musliman, që të thot, është bërë musliman, si që mendojnë shumë djetarë. Nësa disa djetarë tjerë, ka dhe i jetë, edhe tjerët, pra, kanë thënë që ka kuptimi se është i mbrojtur nga sejtani, kurse fjala eslem, është bërë musliman, është dhe thot që është nënshtru, pra është dërzu dhe nuk përqpiqet me mbun keqë, e ose me më mërdhru keq. Kjo është mendimi disa dietarëve të tjerë, kurse dietarët në përgjithësi, pra janë të mendimit që do më honën, mendimi i parë është më i sakt, sepse ka dhe pi gjinve që buhen musliman, edhe kjo gjin që ka qeni ngarkuar me pejgamberin alayhis salam, ka pranu islamin, edhe ka qëndru si musliman. Ka dhe pi gjinve pra që buhen musliman, si që ka thënë Allahu Azza wa Jalla në rasin e gjinve që kanë dëgjuar pejgamberin alayhis salam duke lexuar Kur'an dhe pejgamberi Allahut i ka thirrë në Islam, ata prej tyre e kanë pranuar Islamin, bile i kanë thirrë edhe gjinat e tjerë me pranuar këtë fe, si cekët kjo meselesë dhe këtë çështje në sulën xhin. Kurse Iblisi i mallkuar ka qenë musliman dhe ka qenë pi xhinve normal, ka qenë musliman, por për shkak mohimit që ka bëu Allahu Azza wa Jalla është bërë kafir, ka dalë pi dinit dhe pastaj ne e dimë se xhinet janë të ngarkuar, sikurse njerëzit janë të ftuar ta pranojnë edhe ata këtë fe të bukur dhe këtë Islam. Andaj njeriu përpas malaikëve, pra ka edhe e xhin që e kujdesem, ka edhe xhin që janë me të, e shtin me bë keq edhe nxisin me bë punë të këqija, Allahi na ruajt. Andaj besimtari musliman beson fuqishëm që ka dy malaikë që i shkojnë veprat e këqija dhe të mira, ka dy malaikë që edhe ruaj njeriu para mbrapa, ka një shejtan që është i mbu keq, edhe ka malaikë që ndrohen pra edhe në mëngjes, namaz sabahut, edhe namazin e kindis. Elus Allahu Azza wa Jall që Allahu të na ruaj nga çdo e keqe, Allahu të na cilëtërsoj këtë besim të pastër, edhe të na mbusoj me besu ashtu siç ka porosit Allahu dhe dërguari i Tij. Në takimin e ardhshëm ju dëshiroj agjërim të lehtë të pranuar, Zotit i mëshmirë, walhamdulillahi rabbil alamin.